Mbyllen hetimet për Nureddin në Dumanin, vrasje me pagesë që zbardhi disa nga krimet më tronditëse në vend, dosja me 17 të pandehur në gjykatë. Ministri i jashtëm turk Hakan Fidan zhvillon një vizitë zyrtare në Tiranë dhe deklaron Shqipëria të pastrojë mbetjet e fundit të organizatës FETO. Talat Xhaferi merr detyrën e kryeministrit të Maqedonisë së Veriut, zotohet për zgjedhje të lira dhe ruajtjen e kursit euroatlantik të vendit. Iriu që izoloi familjen e tij në shtëpi do të qëndrojë në burg në pritje të ekspertizës mjeko-ligjore, por i akuzuari thotë se gjithçka e bëri për mbrojtje. Kombëtarja programon 4 miqësore para kampionatit europian për pak ditë. Silvinho nis edhe vrojtimin e futbollistëve që janë në planet e tij. Përshëndetje e të gjithëve, do t'jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Prokuroria e posaçme mbylli hetimet për Nureddin Dumanin, dëshmia e të cilit çmontoi disa prej grupeve kriminale që vepronin në qytete të ndryshme. Ai tregoi të gjitha vrasjet ku kishte marr pjesë dhe emrat e porositësve të ekzekutimeve. Dosja me 17 të pandehur i është dorëzuar tashmë gjykatës së posaçme. Pasi rrëfeu 27 ngjarje kriminale, Nureddin Dumani, i penduari tjetër i drejtësisë Henrik Hoxhaj dhe 17 të pandehur, do t'i nënshtrohen shqyrtimit gjyqësor. Dosja e dorëzuar në gjykatën e posaçme në gusht të vitit të kaluar u dërgua sot për gjykim. Por prokurorëve të çështjes Behar Dibra, Doloreza Musabelliu dhe drejtuesit të SPAK Altin Dumani, do të duhet të thellojnë hetimet për të shumë kërkuarin Talo Çela. Sot, gjyqtari i seancës paraprake, Paulin Çera, vendosi të kthejë për rihetim pikërisht të pandehurin Talo Çela, për akuzën e vrasjes së mbetur në tentativë të Irfan Hazizit, e nga ana tjetër ai urdhëroi prokurorin të pushojë akuzat në mënyrë të pjesëshme ndaj tij për ekzekutimet e 4 personave të ndodhura në kohë të ndryshme. Bëhet fjalë për vrasjet e Dorian Shkozës e Angelo Avdis në mars të vitit 2020 e të Besmire Viktor Haxhis në prill të po të njëjtit vit. Përmes dëshmive të Nureddin Dumanit dhe Henrik Hoxhajt, organi i posaçëm i akuzës arriti të zbardhë ngjarje të rënda kriminale që kanë tronditur vendin për më se një dekadë, nga 2011-a në 2022-shin. Ata i treguan SPAK-ut mekanizmin, autorët dhe vendin se ku ishin vrarë Emiliano Ramazani, Regis Runaj, Andi Zylifi, Agim Boriçi dhe Fatmira Dedaj në parking, si dhe 10 tentativa për vrasje e plagosje. Bashkëpunëtori i parë i drejtësisë u bë pikërisht Nureddin Dumani që zbërtheu krimet më të rënda që ai ka bërë me Talo Çelën, por që pas grabitjes së 4.3 milion eurove në Rinas, u shndrua në armikun e tij të përbetuar për ndarjen e sasisë marramendse të parave. Pas grabitjes, ai u rrëfeu prokurorëve se mori hak ndaj Talo Çelës, duke i vrarë vëllain Bujar Çelën. Iriu që burgosi në shtëpi gruan dhe fëmijët do të qëndrojë në qeli në pritje të ekspertizës mjeko-ligjore, e cila do të tregojë dhe gjendjen e tij mendore. 35 vjeçari ka deklaruar në sallën e gjyqit se gjithçka e ka bërë vetëm për të mbrojtur familjen. 20 ditë burg ka vendosur gjykata e Tiranës për 35 vjeçarin Jetnor Zhaboli, i cili burgosi familjen e tij duke i monitoruar me kamera dhe duke u vendosur bllokues valësh për aparatet celulare në korridor. Kjo mas sigurie u vendos me afat nga togat e zeza, derisa të dalë ekspertiza mjeko-ligjore për të përcaktuar gjendjen e shëndetit mendor për të riun. Prokuroria nga ana tjetër kishte kërkuar 30 ditë heqje lirie deri në pritjen e vendimit nga Instituti i Mjekësisë Ligjore, nëse ai do të dalë i përgjegjshëm mendërisht apo jo. Avokati kërkoi si mas sigurie shtrimin e përkohshëm në spital, por një gjë e tillë nuk u pranua nga gjykata. Familja e të arrestuarit Jetnor Zhaboli shpjegoi që gjatë gjithë periudhës bashkëshortore dhe bashkëshortja e vet, kam pas një bashkëshortësi shumë të mirë dhe thjesht ka qenë kohët e fundit rreth një vit që Jetnori ka shfaqur probleme, po themi, të turbullimit psikik. Zhaboli shpjegoi sipas të gjitha rrethana dhe ka bërë për të mbrojtur familjen. Ne kërkuam shtrim përkohshëm në spital psikiatrik derisa të kryej akti ekspertizë psikiatrike ligjor. Bashkëshortja e Jetnor Zhabolit, që u izolua për një vit e gjysmë, ka rrëfyer maktin që ka përjetuar nga burri i saj. Ajo dëshmoi se përgjohej prej 35 vjeçarit në çdo kohë e në çdo cep të shtëpisë. E reja deklaroi përpara policisë se babai i fëmijëve të saj përçmon edhe djalin e tyre.
Më 25 janar, kur uniformat blu trokitën në katin e 3 të pallatit ku jetonte familja Zhaboli në zonën e Selidës së Vjetër, ka qenë e ëma e autorit ajo që është përgjigjur për te i derës së kyçur, të siguruar me shumë brava. Policia mundi t'i jepte lirin gruas, vajzës dhe nënës 66-vjeçare të jetnor Zhabolit. E vete ëma e ti, tregoi se nusja e djalit është shembullore, ndërsa i biri për shkak të sëmundjes mendore që ata dyshojnë se ka, është xheloz, nuk i lejon asnjë mjet komunikimi, si dhe e lë shtëpinë pa energji. Gjykata e posaçme apelit refuzoi sot kërkesën e Fredi Belerit për t'u betuar, por avokatët mbrojtës e konsideruan këtë vendim të padrejtë, ata paralajmëruan se do të vijojnë betejën e tyre për në gjykatën e lartë. Fredi Beleri nuk do të betohet për të marrë detyrën e kryebashkiakut të Himarës. Ka qenë apeli posaçëm që sot rrëzoi kërkesën për lejen, gjë e cila sipas avokatit do të kundërshtohet përmes një rekursi në gjykatën e lartë. Duhet të bërë betimi, nuk e lënë të bëjnë betimin, kjo i dha fundin sot, në një farë kuptimi për momentin se ne do ankohemi, do bëjmë rekurs në gjykatën e lartë, por që është një vendim me element të frymës fashiste, sepse vendimi në vetvete, vendimi i shkallës parë, stimulon veprimet e qeverisë për të shpallin e gjendjes jashtëzakonshme, ta trajtojnë si gjendje të jashtëzakonshme në Himar, gjë që s'është e vërtet. E njëjta treshe kuptohet që e kanë marrë të rrugë për ta dënuar dhe që nuk e lejuan për marrjen e lejes posaçme. Nuk shtrohet për Fredi Belerin, por shtrohet për bashkinë e Himarës, e duan me çdo kusht. Ditë më parë, kryebashkiaku të zgjedhur të Himarës ju refuzua për të 12-ën herë edhe kërkesa për zëvendësimin e masës sigurisë. Fredi Beleri u arrestua 2 ditë para zgjedhjeve të 14 majt në akuzën e krimit zgjedhor të shitbleris së votës. Më shumë se gjysma e sasisë së kanabisit asgjësuar një vit më parë në të gjithë vendin ishte kultivuar në zonën e Shkodrës. Gjatë analizës në kryeqendrën e Veriut, ministri Balla deklaroi se edhe në këtë qytet koha e të fortëve ka marrë fund. Shkodra mbetet qarku që thyen rekorde sa i përket kultivimit të bimeve narkotike, ku nga 300.000 rënjë të asgjësuara në vitin 2023 në të gjithë vendin, 200.000 përkasin vetëm këtij rajoni. Në përmbyllje të analizës vjetore të policisë së Shkodrës, ministri i Brendshëm Tauland Balla ishte kritik me performancën e punës së policisë. Shkodra ka njësër problematika që lidhen me performancën e punës së policisë. Kemi 247 persona në kërkim në Shkodrë. Sot jemi fokusuar të kjo listë për të shkuar një për një të secili për e tyre, një pjesë vazhdojnë tjenë të të shihen këtu në Shkodrë. I lartë mbetet dhe numri personave në kërkim në këtë qark plot 227 shtetas. Koha kur në Shkodër të fortit kishin bajraqet e tyre, PUD-et e tyre, kur nuk mund të hynte të dot policia, ka mbaruar. Kam qenë shumë i qartë në porosin ndaj drejtorisë vendore për t'i dhënë fund sa historie. Kjo gjë nuk mund të tolerohet më dhe prandaj një prej objektivave mia dhe policisë shtetit është dhënia fund të historisë së të fortëve, të bajraqeve, të feudeve. Balla premtoi zbardhjen e ngjarjeve kriminale që janë ende pa autor, e jo vetëm ato të viteve të fundit, por që nga viti 1992 deri më sot. Unë do t'i referohem të gjitha ngjarjeve kriminale nga viti 92 e më fund. Kështu që në këtë aspekt, bashkë me drejtorin e përgjithshëm, kemi le të themi tashmë një qasje për të shkuar në fund çdo ngjarje kriminale, po komunikojmë me prokuritë. Ministri komentoi dhe vettingun në polici, kur i përsëriti qëndrimin se vetpastrimi mbetet objektiv kryesor dhe procesi është tejet i rëndësishëm për këtë organizatë. Ministri jashtëm turk Hakan Fidan ishte sot në Tiranë ku është pritur nga homologu i tij Igli Hasani. Shefi i diplomacisë turke kërkoi që Tirana zyrtare ta pastrojë Shqipërinë nga ato që ai quajti mbetjet e organizatës së gyleniste FETÖ. Me të njëjtën kërkesë para arsit të tij, Hakan Fidan kërkoi kthimin në Turqi të çdo antarit të FETÖ-s që ndodhet në Shqipëri. Në deklaratën për mediat, ministri i jashtëm i Turqisë tha se homologu shqiptar Igli Hasani, mes çështjeve të folura, ishte dhe ajo për gylenistat. Diskutuam në lidhje me pastrimin e mbetjeve të fundit të FETÖ-s që kanë mbetur në Shqipëri. Treguam ndjeshmërinë që ka Turqia ndaj kësaj çështjeje dhe diskutuam se çfarë hapash mund të hidhen konkretisht për këtë.
Për fetën e shpallur nga Turqia si organizatë terroriste, pasi akuzon se qëndron pas grushtit të dështuar të shtetit në vitin 2016, ministri i jashtëm Igli Hasani nuk bëri asnjë deklaratë. Nga diskutimet me homologun turk në të parën vizitë të tij në Tiranë, theksoi nevojën për të çuar përpara bashkëpunimin ekonomik me rritjen e investimeve turke në vendin tonë. Niveli i shkëmbimit të vëllimit tregtisë në kuotën e gati 760 milionë eurove nuk pasuron ndoshta realisht potencialin ekzistues midis dy vendeve, ndonse klima e të bërit biznes në Shqipëri është edhe favorshme. E jemi të vendosur që ky tregues të kaloj shifrën e 1 miliard eurove. Të dy shefat e diplomacisë folën për ndalimin e luftës në Ukrainë dhe Gaza. Në kushtet e sfidave të reja, të shkaktuara, ndikuara apo inkurajuara nga konteksti i zhvillimeve në Ukrainë, konstatuam nevojën për të rritur dhe forcuar bashkëpunimin dhe koordinimin ton dy palësh me partnerët tanë europian dhe në NATO për të përballur me sukses me sfidat e sigurisë të gjitha dimensioneve. Nuk po jepet leje për hyrjen e ndihmave humanitare në Gaza. Komuniteti ndërkombëtar nuk ka treguar një reagim në nivelin e duhur. Prandaj, eftoj opinionin ndërkombëtar që të përdor metodat të tjera në mënyrë që 2 milion persona që janë peng në kushtet e uris të marrin masa që kjo të përfundoj sa më shpejt, pasi në të kundërt do tjetë shumë vonë. Pas Igli Hasanit në takim Hakan Fidan do të pritet edhe nga kryeministri Edi Rama, ku duke se çështja gylenisëve do të jetë objekti kryesor i bisedës. Demokratët e rithemelimit janë të vendosur ta mbajnë të bllokuar parlamentin. Flamur Noka thot për Vision Plus se nuk do të ketë asnjë tërheqje derisa shumica të plotësojë kërkesat për reformën zgjedhore dhe komisionet hetimore. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike drejtuar nga Sali Berisha, Flamur Noka, paralajmëron për shkallëzimin e protestës në parlament. Në një intervistë për Vision Plus, Noka thekson se opozitës nuk i ka ngelur asnjë hapësirë për të luajtur rolin e saj, ndaj mosbindjes civile do të vazhdojë. Ai parlament nuk mund të rrijë në këmbë dhe ai parlament do të jetë i paralizuar. Ne do vazhdojmë betejën edhe për ta përshkallëzuar. Kur flitet për përshkallëzim të aksionit në parlament, një prej propozimeve që ka ardhur nga deputetët demokratë është ngujimi, por vetë Noka është skeptik për këtë strategji. Jam shumë skeptik kur them për të ngujuar, sepse të ngujohet opozita do të thotë që praktikisht lëm hapësirë bosht dhe lëm vakum. Unë kam qenë dhe jam për luftë dhe për balli. Një prej arsyeve që shëndron themel të protestës së opozitës është reforma zgjedhore. 47 deputet firmosën kërkesën për ndryshimin e përbërjes së komisionit posaçëm, duke treguar se ata janë përfaqësuesit real të opozitës, e se pa përfaqësimin e tyre nuk mund të ketë reformë zgjedhore. Janë 47 deputet, të cilët përfaqësojnë popullin opozitar dhe pakta ti çfarë do mund bësh, por reformë zgjedhore për Shqipërinë nuk bën. Mund bësh reformë për Partinë Socialiste zgjedhore apo çfarë të duash. Mund bësh reform të qeverisë tënde, por reform zgjedhore për shqiptarët nuk është, sepse nuk ka konsensus. Nuk ka përfshirje të opozitës, është reform vetëm e pushtetit. 5 muaj pas bashkimit të grupit parlamentar demokrat, Flamur Noka paralajmëron se dhe bashkimi PD-s është çështje ditësh. Fuzioni i grupit parlamentar në çdo strukturë dhe në gjithë jetën politike, organizative, strukturore të Partisë Demokratike është çështje ditësh, besoj, për t'u realizuar. Të gjithë ligjvënësi demokrat po flasin për javësh për nevojën e bashkimit të PD-s, e tashmë mbetet për t'u përcaktuar vetëm formula që përfshin të gjithë deputetët në strukturat e Partisë Demokratike. Ajo që duket e pamundur në këtë situatë është bashkimi me Lulzim Bashën, pasi alianca me të mbetet një vije kuqe për Partinë Demokratike të drejtuar nga Sali Berisha. Morale, ligjore dhe gjitha. Partia Socialiste kërkon përjashtimin nga kuvendi të 19 deputetëve demokrat. Me semrave janë të gjithë deputetët që sipas Partisë Socialiste janë bërë pengesë për zhvillimin normal të komisioneve dhe të seancave parlamentare. Të 19 demokratët që kërkohet të hiqet rroga sipas shumicës socialiste janë përsëritës në veprimet e tyre me bllokimin e foltores dhe përdorimin e zhurmuesve në sallë. Në kërkesën për përjashtim janë përfshirë edhe deputetët demokrat që pamundësuan zhvillimin fizik të Komisionit të Reformës Zgjedhore. Mbetet tashmë për të parë se cili do të jetë vendimi i sekretariatit të etikës, nëse do të përjashtojë të gjithë dhe për sa ditë, kur me rregulloren e re ata rrezikojnë deri në 60 ditë.
Me premtimin se do tjetë në shërbim të qytetarëve, kryeministri i parë shqiptar në historinë e Maqedonisë së Veriut mori sot zyrtarisht detyrën e tij. Talat Xhaferi tha se fokusi kryesor i kabinetit teknik me një gjatësi 100 ditore do të jetë organizimi i procesit zgjedhor. Një ditë pas votimit në parlament, Talat Xhaferi mori sot detyrën e kryeministrit të Maqedonisë së Veriut, duke u bërë kështu politikani i parë shqiptar në këtë post. Deklaratën e parë për mediat, si kryeministër, Xhaferi e bëri në të dyja gjuhët, ndërsa tha se siç e parashikon ligji dhe kushtetuta për qeverinë teknike, prioritet do të jenë organizimi dhe mbarvajtja e zgjedhjeve. Qeveria në një procedurë të drejtë për drejtë, transparente dhe ligjore, dhe në bashkëpunim me kuvendin, Komisioni Shtetëror Zgjedhjeve dhe misionin OSB ODIR, Bashkimin Evropian dhe SBA, do të zbatoj të gjitha parakushtet ligjore, institucionale, organizative dhe operative, për zbatimin e vullnetit të qartë të qytetarëve duke sinuar mundësimin e standardeve më të larta evropiane në procesin e fushatës zgjedhore dhe vetë zgjedhjet, që të zhvillohen zgjedhje me legjitimitet të plot, legitimitet dhe pranim konsenzual të vullnetit elektoral të qytetarëve. Xhaferi theksoi si një tjetër prioritet do të jenë marrëdhëniet me partnerët ndërkombëtar perëndimor. Për çdo hezitim, lëkundja apo mospasje e orientimit të qartë evropian mund të shfrytëzohet nga fuqitë të treta të cilat janë në kërkim të aleatëve që mund të kemë polifoni në shprehjen e qëndrimeve shtetërore dhe potencimin e qartë të vlerave dhe përcaktimeve që përfaqësojnë vlerat e mirëfillta demokratike dhe paqëdashëse. Fjalimin e tij, Xhaferi e mbylli me një mesazh për të gjithë qytetarët. Ne mund të jemi me proveniencë të ndryshme në këtë përbërje qeveritare, por ka një gjë që nuk ndryshon kurrë. Ne të gjithë jemi aty ku jemi falë legitimitetit tuaj dhe ruajtje intereseve tuaja, krijimi kushteve më të mira për mirëqenien tuaj, për parimi, pozicionimi dhe ruajtje dignitetit të Republikës së Maqedonisë së Veriut në rajon dhe botë është e drejtë dhe obligim primar i të gjithë neve. Qeveria teknike me në krye Talat Xhaferin do të jetë në funksion deri në zgjedhjet parlamentare dhe presidenciale që mbahen në 8 maj. Një aksident i rëndë ndodhi paraditën e kësaj të hënë në aksin rrugor Lezhë-Laç. Si pasoi, një 80-vjeçar humbi jetën, ndërsa tre persona mbetën të plagosur rëndë pas përplasjes së një automjeti me një kamion. Njëri prej të plagosurve mbeti i bllokuar për rreth 30 minuta për shkak të dëmtimeve të shumta që pësoi makina, ndërsa i moshuari 80-vjeçar Isa Doçaj humbi jetën gjatë rrugës për në spital. Aksidenti ndërkohë shkaktoi edhe bllokimin për rreth një orë të superstradës Lezhë-Laç. Emigracioni sipas Bankës Europiane për Rindërtim dhe Zhvillim është një këmban alarmi për të gjithë rajonin e Ballkanit. Drejtuesit e Berzhë kërkuan nga qeveritë që ta trajtojnë më mirë fuqin punëtore, duke parandaluar ikjen e saj nga vendet. Edhe për Bankën Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim, një nga sfidat që duhet të marrë vëmendjen e qeverisë është emigracioni. Gjatë prezantimit të raportit të tranzicionit, Berzhë apeloi për më shumë investime në kapital njerëzor me qëllim që jo vetëm të frenohet emigracioni, por edhe të kthehen të larguarit. How do you actually deal with immigration? Emigracioni nuk është një sfidë vetëm për Shqipërinë, por edhe për vende të tjera të tilla si Bullgaria dhe Rumania. Mendoj se duhet të vazhdoni të trajnoni njerëzit që keni. Nëse keni njerëz që largohen në një kohë të shkurtër, ju duhet të investoni edhe më shumë për trajnimin dhe aftësitë e tyre. Më pas, duhet të krijoni edhe një mjedis të përshtatshëm që disa nga këta njerëz të kthehen për të sjellë eksperiencën e tyre. Në raport Berzhë evidenton se një nga treguesit që nuk po përmirësohet është qeverisja e vendit, e cila në raport me 2022-shin gjatë vitit të shkuar ka pësuar rënje. Ky tregues është i përkeqësuar edhe në vendet e tjera të rajonit, me përjashtim të Malit të Zi dhe Maqedonisë së Veriut. Gjatë vitit të kaluar, ekonomitë rajonale kanë bërë përmirësime modeste në fushën e konkurrencës, por në të njëjtën kohë rezultatet për qeverisjen kanë rënë. Zhvillimet në fushën e qeverisjes kanë qenë të përzjera, për shembull, pjesëmarrja në shërbimet elektronike është përmirësuar, por nga ana tjetër, treguesi që mat efektivitetin e gjykatave dhe luftën ndaj informalitetit ka rënë gradualisht.
Po ashtu, në raport evidentohet se kënaqësia e njerëzve për të jetuar në Shqipëri nuk ka ndryshuar që prej 2016-s, ndryshe nga vendet e Evropës juglindore dhe Ballkanit Perëndimor, ku ky tregues është rritur duke reflektuar për mirësimin e të ardhurave. Qeveria ka vendosur të shkrijë shoqatat e biznesit për t'i grupuar në një dhombë kombëtare me anë të arsim të detyruar, por ministra Delina Ibrahimaj thot për Vision Plus se bëhet fjalë vetëm për një tarifë simbolike. Në Shqipëri numërohen rreth 180 shoqata dhe dhoma biznesi që lëbojnë ndaj politikave të qeverisë, një shifër kjo e pahasur në vende të tjera. Këto shoqata përfaqësojnë vetëm 10% të bizneseve në vend. Është kjo arsyeja pse qeveria po i rikthehet ides për të shkrirë këto organizata dhe për të krijuar dhomën kombëtare ekonomike. Ministria e Sipërmarrjes Delina Ibrahimaj gjatë një interviste në emisionin EcoZone dha disa detaje nga Nisma. Është shumë e vështirë të identifikosh kush janë përfaqësuesit e një sektori të caktuar. Dhe kur identifikohen 1, 2, 3, 4, 5 apo 10 organizata përfaqësuese të një sektori të caktuar, është e vështirë që këto organizata të përfaqësojnë të gjithë biznesin. Qeveria ka vendosur ta bëjë me detyrim antarësimin dhe pagesën vjetore. Sipas ministres, antarësimi me detyrim është një nga kushtet që dhoma të jetë eficiente. Biznesi vogël është do të ketë një pagesë simbolike, 1 euro, pra, diskutohet. Nuk është vendosur çmimi dhe pra janë diskutime që janë në vendimarrje, por e rëndësishme është që do të ketë një pagesë simbolike. Pra nuk do të jetë për nuk mund të perceptohet si taks, pasi do jetë një pagesë simbolike. Nga ana tjetër, ne kemi për të voglin, po i madhi? I madhi ne do të marrim modelet që aplikohen në vendet e tjera në bazë të siç i kanë thash dhe vendet e tjera në bazë të qarkullimit. Por biznesi këmgull që ky antarësim të mos kthehet në një taks dhe barë për supermarket. E rëndësishme që duhet të jetë një kuot, mos të jetë një taks. Nisma e qeverisë parashikon që dhoma do të ofrojë disa shërbime si trajnime për kualifikimin e fuqisë punëtore, asistencë për bizneset në procesin e integrimit evropian, nxitjen e eksporteve si dhe disa shërbime publike që do të delegohen. Drafti është ende në diskutim për të saktësuar se cilat janë këto shërbime. Vendimi i Bankës Qendrore në Kosovë për ndalimin e dinarit serb është kundërshtuar nga ambasadorët e Perëndimit në Prishtinë. Ata kërkuan sot shtyrjen e procesit në mënyrë që serbët në veri të mos dëmtohen. Ambasadori amerikan në Prishtinë, Jeff Hovenier, i ka kërkuar guvernatorit të Bankës Qendrore të Kosovës, Ahmet Ismaili, që të shtyjë zbatimin e vendimit për përdorimin vetëm të valutës euro në Kosovë. Ambasadori tha se Shtetet e Bashkuara e pranojnë plotësisht kushtetutën dhe vendimet e institucioneve të Kosovës, por ai e cilësoi këtë si një rast të veçantë që mund të ketë pasoja që s'janë menduar. Ajo që ne po i kërkojmë Bankës Qendrore dhe autoriteteve të bëjnë është që të shtyjnë zbatimin e disa prej dispozitave për të dhënë pa kohë, për të siguruar që i kanë bërë të gjitha përgatitjet, për të siguruar që popullsitë e prekura të mos ndikohen negativisht. Në të njëjtën kërkesë janë bashkuar të gjitha vendet Quinti duke argumentuar se pezullimi do të mundësonte një periudhë të mjaftueshme tranzicioni për komunikim të qartë dhe efektiv publik. Vendimi i Bankës Qendrore, i cili pritet të hyjë në fuqi në një shkurt, përjashton përdorimin e dinarit të Serbisë në territorin e Kosovës. Kjo do të prekte në mënyrë të drejtpërdrejtë jetën e përditshme të shumicës së serbëve të veriut që marrin pagesa apo ndihma financiare nga Serbia. Sonte në mbrëmje në skenën e teatrit të operas dhe të baletit do të ngjitet pianisti italian Stefano Bolani. Kjo është hera e parë që artisti i njohur interpreton para publikut shqiptar. Stefano Bolani, një prej artistëve më të njohur italian, vjen për herë të parë në Tiranë në një koncert pianistik solo që do të mbahet sonte në mbrëmje në teatrin kombëtar të operës dhe baletit. Artisti e konsideron muzikën një formë eksperimentimi ku mund të lëvrosh e të shkosh gjithmonë drejt rikrijimit. Në debutimet e tij, ai lë veten të udhëhiqet nga notat muzikore të pianos dhe publiku.
Ajo accettato subito perché non sono Pranova më njëherë sepse nuk kam qenë asnjëherë më parë këtu dhe kam qenë gjithmonë kurioz për të njohur një publik ndryshe. Sa i përket repertorit që do të interpretoj, ende se di në të vërtetë sepse duke qenë vetëm mund të vendos çfarë do lloj repertori që dua. Zakonisht e bëj listën gjatë paraditës dhe në mbrëmje ndodh që e ndroj. Gjatë koncertit, edhe pse vendos disa gjëra paraprakisht, më pëlqen më tepër të improvizoj. Më pëlqen të improvizoj diçka që realisht po e ndjej në atë moment, pa menduar për të shkuarën dhe pa as për të ardhmen. Është një formë meditimi. Teksa ka interpretuar në skena të mëdha ndërkombëtare me disa prej muzikantëve më të njohur, jo vetëm në shtetin fqinj, pianisti italian dëshiron që kjo vizitë e tij t'i hap dyert e bashkëpunimit edhe me artistët shqiptar. No, purtroppo no, non ho mai collaborato con Per fat të keq, nuk më ka ndodhur të kem bashkëpunime me artist shqiptar. Madje nëse ju më thoni artist shqiptar që duhet ndjekur, un jam shumë i gatshëm, madje mendoj edhe mundësinë e bashkëpunimit, sepse gjëja më e bukur e të bërit muzikë është mundësia e dialogimit në mënyrë të drejtpërdrejtë me këdo. Nuk ka rëndësi se çfarë këmbësie ke, pasi muzika është e vetmja gjuhë universale e cila kuptohet menjëherë. Stefano Bolani nuk e përjashton as mundësinë e rikthimit në skenën shqiptare. Kombëtare shqiptare e futbolli do të zhvilloj dy ndeshje miqësore në mars dhe dy të tjera në qershor para nisjes së kampionatit evropian. Zyrtari i federatës Fation Kodra tha në emisionin Studio Sport në Vision Plus se Silvinho po punon intensivisht për programin përgatitor para Euro 2024. Përveç Suedisë, kombëtaria shqiptare do të zhvillojë edhe tre ndeshje të tjera miqësore përpara kampionatit evropian. Drejtori i sektorit të marrëdhënieve me publikun në Federatën Shqiptare të Futbollit, Fation Kodra, deklaroi në emisionin Studio Sport se brenda të martës do të zbardhet rivali i dytë i muajit mars, ndërsa në javën e parë qershorit, kuqezi do të kenë edhe dy teste të tjera. Mund të them se do jetë Kili apo do jetë një skuadër tjetër akoma mbetet. Mund të bjerë edhe poshtë Kili? Mund të bjerë poshtë edhe Kili. Është shumë e rëndësishme që stafi teknik apo lojtarët rikthehen të bëjnë dy ndeshje të vërteta në praktik të nisjes në 8 përgatitjeve për Europianin. Nga data 1 qershor deri në datë 8, ne do të kemi të paktën dy miqësore, për cilat gjithashtu po negocohet. Pra do të ketë dy miqësore para Europianit. Zyrtari i FSHF tha se Silvinho aktualisht po punon intensivisht për të detajuar agendën përgatitore të Euro 2024. Ai është futur me kokë, i themi ne, në zyrën e tij dhe ka është duke punuar vazhdimisht qoftë në stafin e vet për të përgatitur në detaje, po themi, jo thjesht miqësoret e marsit, por më shumë i fokusuar tek Europiani. Në ditën e vazhdim ai do ketë edhe do filloj të ketë edhe një tur, po themi, do ketë takime me lojtarët kudo në për Europë, të shkoj të takoj ato nga afër, të shkoj nga afër, të shkoj në aksion. Kodra shtoi se puna e stafit teknik do të jetë fokusuar te grupi që siguroi kualifikimin, ndonse dera e kombëtares është e hapur për ata që spikasin në pjesën e dytë të sezonit. Nëse flasim në aspekt teknik, skuadra fituese nuk ndryshohet, por dhe është e drejtë që lojtarët që erdhën deri këtu pra të kenë mundësi të European. Megjithatë, në që se do ketë lojtarë në formë, pa tjetër që mund të ketë edhe ndryshime dhe ju siguroj që të gjithë lojtarët shqiptarë që luajnë për qoftë për Europë, qoftë për botë dhe që do kalojnë një formë të mirë janë në lupën e trajnerit Silvinho. Referuar zhgënjimit të shumë tifozëve kuqezi që aplikuan për biletë në UEFA për ndeshjet e Euro 2024, drejtori i PR-it në Federatën Shqiptare të Futbollit tha se federata nuk ka asnjë rol në shpërndarjen e biletave, e se një pjesë që do të merret nga UEFA nuk do të dalë në shitje, por do t'i shpërndajnë partnerëve të institucionit. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona të drekës. Faleminderit dhe më takofshim.